Portugalia, Ismet. Kush do të stërvitë atë Ismet? Edhe tash, ata ekspertave ju bëj thirrje, mas i pidin, në të më shkruin Facebook, cilat rezultate janë dhe me thonë, ma shumë shikope, parashikojnë të këqyru ma pjatë. Kush e parashikojnë fitohen e Marokut, në shënojnë e Ismeti dhe mu për korekci. Në shënojnë Facebook profilit e Facebook edhe në Instagram, po, në të më shënojnë. Për korekci, tash në e po, Ismeti parashikimin e këtu. Po, se unë ja parashikim që fiton Brazili, këjti kishin ditë që fiton Kroacia, veç unë se kësha pas ditë. A po kuptan, këjti kishin pas ditë. Unë e bilonë që ditë, adhash, që shko mundësive që në mës me ditë. Dhe shkruin që ja ka njëzme shkru. Edhe ka fundi emisionit, ta ja që kanë shkru. Do me pëjta koma. Edhe kjo është parashikimi i fonsave duhet.